Big Brother Vip Kosova, edicioni 2 ka vetëm 4 ditë që ka nisur dhe ndjekësit e këtij reality show e kanë tashmë një emër të preferuar për të fituar çmimin e madh. Bëhet fjalë për Gani Gërminën, I cili sipas ndjekësve po sfidon në lojë edhe fituesin e Big Brother Vip. Albania, edicionin e 2, Luizi. Energjia, humori dhe vetbesimi janë tre tiparet që I bën dy personazhet e ngjashëm, por a do të ketë edhe Ganiu të njëjtin fat si Luizi? Kjo na ngelet për tu parë.